Kur u ban 3 muaj, u thash familjes, bajani si të mundeni, ma sjellni qiftelin. Nëse ma lajojnë, mirë, nëse s'ma lajojnë, merre një, po bajnë diqka me të. Unë shërbimin u shtarak e kom ba në Sërbi. Po së di, unë shkova në ushtri dhe shkova atëherë kur arrita kulminacionin e popularitetit në Kosovë, sepse edhe fitova në festivalin Akordet e Kosovës dhe me të vërtet arrita një farë kulmit timin të popularitetit dhe mu në atë kulm u desht me shku në ushtri, sepse i mbusha vitet dhe nuk me toleronin ma. Dhe një muaj, dy, kur u ban 3 muaj, u thash familjes, bajani si të mundeni, ma sjellni qiftelin. Nëse ma lajojnë, mirë, nëse s'ma lajojnë, merre një, po bajnë diqka me të. Dhe për fatë mirë, nuk unë tani me qifteli, kom shku të qosheve, skutave, tu mshetu, shtru, tu këndu nga pak, nuk kom pas në një problem. Nuk kom pas në një. Mërshin në pyetje, sepse unë mua me njifni në shqiptarët në atë kohë dhe atje në ushtri me njifni në dhe atje dhe kishin qef me u shoqëru me mu, por nënën tjetër më akuzonin pse ju bashkë, qka po ju thu, qka mi kontrolonin se kisha me vetën edhe kaseta. Sa tërë kanë qenë këto kasetat, audio kasetat me këngë, mi kontrolonin, po qka ti bashkë. Cila është një këngë gjatë ati i shërbimi u shtarak, sa ishet atje që këndonit vazhdimisht? Unë kam përshtypjen se po e din. Edhe e din, por ta din në shikurës. Unë e kuptoj. Atje kom ba këngë në Lulja Malsis. Një prej dy hiteve të mija, ma të mira që më kërkohet edhe e këndoj edhe sot e kësaj dite, do më thanë, kom qenë në shërbimin u shtarak, kure kom ba këtë këngë. Dhe kjo e ka një historim vete, një kohë bashkë dhe të lutëm. Atërë, do më thashtu si që din shumë kush në e kanë këta artë, dikush i këndon nanës, dikush i këndon, i kom këndu edhe nanës, i kom këndu edhe babës, i kom këndu dashuris, i kom këndu luftës, i kom këndu edhe gruz. Dhe me thanë, kjo kangë jashtë dedikuar nusësime që e kam edhe sotë, që së është ma nusë. Dhe me thanë, kjo është. Si ishte e mundur që t'i këndoje nusës uaj në atë ko, ende pa e njohur? Ende pa e njohur, pra. Ende pa e njohur. Po, unë e kam thënë në disa emisione se kur shkova në pushim nga ushtria, se ushtarë kanë drejt për pushime. Dhe një grua e fshatit ma përshkroj nusën time si të bukur, dhe më tha, Nikolë, ti mund t'ja dalësh sepse ti je i popularizum, të njofin njerëzit, dhe ma përshkroj, dhe unë nuk kisha shumë kohë për të marrë benuse, e me vajza më deshtë me u këthy në ushtri, dhe i kam registru ato përshkrime, dhe në basë të përshkrimeve të kësaj gruas të katunit tim, unë kryova dhe shkrova këngën time.